Presidenti I Republikës Serbska në Bosnjë-Hercegovinë Milorad Dodik, I cili është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara dhe Britania Madhe, vizitoi më 27 shkurt Malin e Zi, ku qindra protestuese pritën përpara ndërtesës së parlamentit. Dodik, I cili u takua me presidentin e Rusisë Vladimir Putin më 21 shkurt në qytetin Kazan në Republikën e Tatarstanit, e cila është pjesë e Rusisë, mbërriti në Podgoricë për një takim me kryetarin e parlamentit Andrija Mandić. Protestuesit të cilët u mblodhën përpara ndërtesës së parlamentit kritikuan takimin e Mandić me Dodik, duke mbajtur në duar mbishkrimet "Ne duhet I themi jo Mandić dhe Dodik" dhe një pankartë ku ishte shkruar "Të dërguarit e Putin nuk janë të mirë pritur në Malin e Zi". Duke hyrë në ndërtesën e parlamentit, Dodik përshëndeti turmën me tre gishta. Protestuesit u përgjigjen duke bërtitur fashist. Mandić, si një nga udhëheqësit të koalicionit të Frontit Demokratik Pro-Rus me dy partitë të tjera, tha se ishte një nder I madh të priste në Malin e Zi presidentin Dodik.